Gomari i Babatasit godet rëndë për mes sarkazmës, edhe pse e shkryuar vite më parë nga Gjergj Fishta, përgjizorin Altin Basha vëzhdo të mbetet më aktuale se kur. Si pas ti, kjo shfaqe me kuptim më të gjerë, sydomos në teatrin Migeni, aty ku në gjithet kësera dhe më një optik pak më ndryshe. Gjerat për fatë keqë nuk kanë ndrysuar shumë që nga koha që Fishta e ka shkryt veprën. Edhe kjo është ironia më madhe e, e kësaj e këti produksioni Uh, qështit që a i shtronë, qështit për cilat a i shqetsohet, janë po thueset njëtat që nga shqetsohen sot. Qështit e korupcionit, e përdorimit politikës për përfitime personale, e kompromiseve të shumtuara a brënda për brënda strukturëve politike, partit politike si um, si grupi me bandas grabitse, si klikat vogla, uh, si njërës të intrigës, qështjet uh, e mardonis medias me pushtetin, qështjet uh, e korupcionit moral të shoqëris, janë gjitha, ka dhe mëtej, është një vepër shumë e thellë, në fakt. Për trupën e teatrit Migeni, kjo shfaqe vjenë si një krye vepër, jo vetëm për potencialin e saj, por edhe pse regjizor kësaj radhë është Altin Basha, i cili ka zjedhur të punoj me teatrin e shkodrës. Festa e kësaj radhë është ma e madhe, ma e madhe sepse për vetë për masat që ka marrë qfaqja, nuk ashtë të thjeshtë, gjash vetë në skenë, ashtë një gja e radhë për teatrin, premjeren do të kena me datën 11 mëlejt pril, e, unë kam e, 34 vjetë që e festoj, 11 mëlejt prilin, e si mjetë ashtë feste dhe ma e madhe, sepse i bihet bashkë një sajtë që ka duhet me ira. Qëfa që ashtë e, me përgjithsit madhe, por të them drejten në ka heq këtë siklet vetë regjizori, sepse punë ati është e jashtë zakonshme, dëmën me dashme, dashme zër punën edhe rolin, unë një i përgjithsit madhe, se kam bëja gjen arkes, jam edhe kretë vetëm që në gjuhën artistike quhet kori, mos me se kënoja, din shfa që për... <laughs> E, besoj se jena përpjek me, me bandi që ka. Këta i spedatorin me ba po që do të vinë shumë edhe për altin bashën. Do të vinë edhe për muzikën e ndrysin, si edhe ja vetëm muzikan një mirë, por edhe ideal shumë i mirë, por edhe për koreografi në gjesh për vazit i cili edhe i punote me shumë dëshirë. Loja aktorëve shumë e mirë, me pru gratë të në i sigurën një atëre mujë që zbanë shambat në shpi i herë. Kja është kërësoria shfaqja është shumë e bukur. Kjo është një pjesë vërtet me shumë peshë në letërsinë shqiptare, atë që më tepër edhe në teatrin shqiptarë, që ju do të shifë shumë mirë se qarë produktit ne kena ba, e, dhe do të gjikoni sigurisht. Po të keshë rolin e babatasit nuk është të letë, për asë jo, vetëm për mu. Unë me këtë ras du me falenëru regjizorin, zotin Aldin Basha, që i madha mundësinë, për me e pasën këtë rolë, edhe për me e ba, sigurisht edhe punën që ka ba me mu. Gomari Babatasit në gjithet në skenën e teatrit Mijeni në datën një mbëdhjet pril, duke filluar nga orën në të mbëdhjet për të vijuar pastaj dherj në spektatorin e fundit, pa një limit të përcaktuar për mbyllës. Gomari Babatasit është realiteti i sotëm, i cili nuk duhet humbur.